Ndrej Spiroli, nga fshati Zhej i Kurbinit, është 80 vjeç. Ai dhe familja e tij, prej 6 anëtarësh, jetojnë në një çadër, pasi tërmeti bëri të pabanueshëm shtëpinë. Prej 3 javësh, familja Piroli janë srehuar në çadër. Bashkëshortja e Ndrejcit, 70 vjeç, tregon dhe momentin kur ratë tërmeti. Mes dramës që la pas tërmeti, të moshuarit nuk urojnë ta kalojnë këtë situatë dhe mes batutash. Familja Piroli kërkon një zgjedhje, pasi dimri është i ftohtë dhe nuk mund të jetohet më në çadër. Kalum një 3 ditë të mëdha shumë. Është të e kalusim shodrat ma, për faliminerë si në një mund të hujte, ka se vërë të kretë ma se nuk i një. Nga tërmeti, su të rejnë me së të nga kemë utrën, gruja. Fa tërmeti, fa shumë të gjithë të të ro, aja pa të gjithë të ro, nuk. Nuk të e din këtë vatë e shqedishtë. Qo më qafi më kusën, të i thonë o plak, se plak i thonë atë shte, o plak që, o dreshin ke e thote për rej rote, për rej më kam, se fëllë për punën, se tjetim, tam. Në të njëjtën situatë është dhe familja Gjovalin Pirolit, e cila jeton gjitur me banesën e familjes Ndreci. E zonja shtëpis thotë se nuk ka shkuar askush që t'i shoh, dhe nuk i kanë dhënë as një ushqim. Ajo shprej se po jetojnë çdo ditë me sankthit, dhe nuk e din as shkallën e dëmtimit të banesës së tyre. Kina në kuke këta komisioni, ka thonë të ju këna shkrujt emrin, ti gjo, asë të kam pa matë personin si kam thonë, asë më ka thonë se të kam shkrujt emrin, asë gjo, ta shtis di gjo, se qa bëjnë, se qa në thonë, nuk e di. Me na vlerësu, me na pas ka nërë se mi fjallë, a dhëtë rish mrena, a dhëtë rish, a shpi, a kesh, mi fjallë me ditë, për siguri se si, a jetuhet, a jetuhet mrenë, mi fjallë. Tërmeti 26 nëntorit, la pas 51 vektima dhe 100 banesat të dëmtuara. Banorët e fshatit Zhej duan të ndinë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre.